Another one? Ακόμη θα έρθει η πόμπα να. Αμούτε. Δε σου. Α? Δε σου. Όχι, όπως θα σπίτι είναι ο σκόριο. Ανιάς! Смой. Смой, сад, смой, не се. Смойте, кор смойте. Мешку, меш, жег, ние не мешку. Навди. Skenda, skenda. Pe pasha zëtin, s'kom bo seksi, pejtë atë nishës. Të menu për atë dhej. E të jep shpirtin. Isa? Isis. Kapetoni Gjermanis. Mëri is me i poka e më latë tëhtër në këtu në minis. Jënë të anu krejtën, jënë shkluq. E ka ndo me Kosovë. Decentralizimi u bon të naund, haj me dhe t'haj. Poj pasha zëtin me përsheve, me dheze, me bujanës. Kënë se kje, hez në hort. Pas në hortem. Në keni lomë, pas dit kjesëm keni lomë. Me partesh, me graçanis, me çaklavis, tek tërth në shtërps. E ka bo shko, arterin kryesore e ka bo. Jem pas dit ronëm, keni lomë, pas dit kjesëm. Nuk me përnu me të një farbisi. Nuk e këllaj. Me këshirë me bashku e këmbin. Rënëp shio. Kusë amra? Ka orë Kjeko me këput rrymen! Kësh? Kontrolla Kjekot! Kjeko? Da! Ha, me të taj. Ku po shka bre? Për kontrolla! Sa veta ishen? 5! Shkaj që bëjlerën, masinën, shvaretën, frigoriferën, me shalitën, cirkullorin. Pa. Edhe shka nali muzikën të lëpt. Epa? Mene për atë dhe! Mene po! Rrës aty! Rruma shpinën. Pa kua le vizi. Jo! Po kryo edhe kja punë. Kua keku? Sa të është një prili? A një shka? A plili-li-li-li. A plili-li-li? A plili-li-li. O, të është! Më nërmë! Nërmë! Oh, my dear, I'm not here.